që unë, këte e kam mësu nga pazari ri, unë i bje më të fortit. Nuk merë më me këto, dopti me këto, me... i bje më të fortit. Ky nuk është më i fortit, po ky bën si më i fortit, që ti trëmbi njerëzit edhe ti... edhe të bëj sam shumë bedela, që i thotë, unë jam i fortë, që këti firmos ti, këtu mos ki merak, hajde vjedhin këtej se të mbroj unë, mos vete firmos ti, bëj ti, si që ka marrë ta gjimë qafë. Unë i bje më të fortit. Edhe pus në mes. Edhe ti duket ai Erioni Kolonjës, që është ai atje, ti duket gjigant kur të bjerë atje. Po. Edhe unë i bie vet, nuk kam nevojë as porosis as bikshu, jam në këto kategori kështu që porosisin këtej, porosisin ande, s'ka nevojë fare. I bie vet, i bie me kënaqësi më të madhe. Edhe i bie në emër të popullit të Shqipërisë, të vuajtjeve, të sakrificave, të pabesive që ka përjetuar prej 20 vitesh nga një bastard që kujton se mund ta kthej Shqipërinë në një laborator kavjesh që i menaxhon ky, që i frikson ky, edhe që i tjetërson ky, si pas porosive që i merë nga tutorët e vetë.